Që kemi shqipe? Për mos humbur asnjë postim, like dhe subscribe kanalit. Faleminderit. Ja, o Klea, një minutë. E, Klea, ke lati po. E, Klea, po e shajte këtë mësi. O Klea, Allahu Ekber. një minutë. O Klea, po e shajtem gelatrin. Një që ke kriju dynjon, wallah. Ku ta mora O karin zoti madh që i mrekullueshëm kaloi gjira dhe një dorë. Wallah. E mban mend kur ta mora karin goj ke shkolla Labinoti, mos i shaj njerëzit Mashallah, gjystim. mashallah. E mashallah. Mashallah. A pëlqeni si jam kojorja Allahu ime? Ekber. Shanti mos të time të pëlqeni kojorja ime ty. A Jo, jo, pëlqeni? nuk pranoj lojën kështu. Ti priasta! Jo, jo, s'ka, Po me si, provoje se do fitojnë këta. Jo, jo, ndo. Jepi! Do fitoj, do fitoj më po. Na bejlo, ja ma Ta do fitoj për ty, ore! Lozim kundra djallit, hajde moj sirë. Kundra djallit, hape lojë. Okej, hajde tek loj. Tek loj kundra I djallit. çarop, tu futa në live, u futa në live edhe më thoshte mua qa jam unë këtu, po iko Po çuna, çuni kundra I shejtanit. pëlqen. O grandi, i iko. pëlqen kojorja Mojsiut. I pëlqeu prandaj- kojorja, e? I pëlqen kojorja Mojsiut, prandaj vdes Mojsiu, na Do shajmë, më çuna, do shajmë. Që e vetë Hajde. luta i prandaj. Okej, okej. Po iko barikarsi. Mirë, na fal, Ky je nuk më di, ky pin, ky ka pin nga Ma një i do, miri, dy tre desha me viza, thënë, nuk se di ti je qa burr, kin me ky. thënë drejtën, je gjini mashkullore. Jo, s'jam Ne, mashkullor. Po moj si, o Klea, gjej Jam sekond. mashkullor, jam me O cica, nuk Klea, jam mashkullor. për zotin në se shpirt. je duke bë gabime, rob shtëpi se nuk shan më moj si. Për çfarë? Po kokë pa Për çfarë më pse Jo, thash Messia vërtet, nuk thash ofendon. vërtet që ja ka Jo, marrë nuk gojë të- për çfarë? Thash Jo, jo. vërtet që ja ka marrë gojë ku ka qenë në Shqipëri? Për çfarë? Çfarë më ka marrë këtu? Ë? Ë? O moj si. Gjata. E, Të pëlqeu, o Mojsi, të pëlqeu gojorja. Për mirë më shajnë më burr, çka kanë me bë? O Klea, për zotin gelatrin. Kush të shan ty, ore, ty të ka shar Allahu, po ikëre, ik. Hajde, bëni like, bëni like. Po, bëni ik, ore. like. O ti, o Ik Klea. lezo Koranin, ik lezo, ik, ik. Bllokoje mallxi, pak o ik. ti zërin, o ti moj si Unë jo bllokoje kam zonë bllokuar, më, unë s'i ngjoj Një asnjë sekond. fjalë. O Klea, okay, Ka bravo. frikë. O Klea, pash kokën e familjes për hatrin tim, se ti je me sedër, pse ai është varikari në i lartë. Më falo me si që po përdor fjalë pista. Ti Klea, me që a kupton ke rob të shtëpisë, unë ta thash që je një nga më me sedër. Tani ma le Mojsin rob, mos ma gasmo, me rob shtëpi. Mojsin ma le. Bëj muhabet, po mos fol fjalë pista me të. Një gjë, një gjë, Mojsia një në radhë parë, atë do me Po folur kozaku më po çam i bësh ti kozaku. Ky Do me është të folur me, do me të folur me sedër ty kozak. Tani Po. Mojsia nuk e Gjeni ka ju 700 vjet e mirë çuna se këtyne ju kam mbyll zonën. Edhe je. Nuk e ka I pikën e Zoti të i madh ka drejtës kriju me gjyku dikë si don të për të jetoj. arsye të ka lënë Mojsia tokë, jo nëse me është punu, e fetar, me mban bajt ato drum shpen, kryqin apo po çan me ban, kriju lexo familje, Kuranin, e me të pas rrihet lexoj fëmijë. Kuranin Po për arrite veten me e vet e të pas ruaj fëmijë, bythën e vet atje. atëherë ke Mos i mbylli tu marrë me kapitull bythën e edhe je i tjera, martuar. qihet tjetri as Unë me qihet njerëz tjetri. Se që të flen ishte me ai lopën, edhe me besimtar ai, shenin, të ishte ai unë besimtar s'kam nuk i punë, bënte vllai. ato pisliqe që Rregull, bën nëpër rregull, Amerika. Po ik, Unë me si njerëz lopë, vllai, ki që më flen me me një lopën, lopë, e me po shenin. ik. Unë nuk kam punë. Qa ngatron Unë kam punë, kafsh, vllai, me ata që i kafsh duken me Koranit, njerëzit, qa duhet me kriju ngatron fëmijë, kafsh me me pas gru, njerëzit. me Kafsh qenë me burr me një njerëzit. burr, jo me u bë Kafsh burr me me u kthy gru. njerëzit, po ik Unë du me qina ata një gra që mace, janë ore. gra, e rrinë gra, Se nuk e nuk qina flen një burr. mace. Kurra, Po pse edhe nuk qina këta një janë mace, o të një vrap lloj zoti, njerëzish inshallah, që vdekshme. e arrin edhe Zotin, Po ik Koranin, o të krijuesin e qyqaro, po ik tyre, lexo të arrin edhe Koranin. nanën e vet ore. Ik lexo Koran, qa do këtu Ta lëpin brenda. që duan. Ta arrin edhe nanën e vet që i ka kriju, që ta e urren edhe nanën e vllai që i ka kriju, ja u ka dhënë frytin, nuk krijojnë Po asnjë gjë ik o në jetën shumë. qyqaro, ti nuk Unë di nuk qa do të jem kin, kështu me ore dy vajzë, viza ti ti nuk shaj di sa qa dush, kin. ofendo, A tërbo. kin pida ose piç? A je burra gruar ti, Ose se ta dy. marr vesh. Qyqaro. A je dënë e burri, bravo. Po ik aty Tani dy qyqaro, burra janë jam këtu, o burr në dy aty, burra, po ik, edhe po ik, jam o burr. Janë ky në një femën. Kanë harru Zotin, Po ik, të kanë harru harru krijuesin, edhe nuk e di që. Ora s'ka qarë, po mund vje keq për Unë i më fëmijë shqiptar që ju shohin ju, edhe ju bëjnë like edhe promovoni Drejt ju. Mojsiu, për zotin. Po s'kam punë. Unë nuk kam punë me ju, për mu Po dini ik, nga gjuni, kryesën. gjuni më Unë vje fort, keq gjuni për më fëmijë fort. shqiptar. Se ti shkon e ka kriju i madhi Zot fytyrën e ti shkon e bën buzë. E fren buzë, i bën i bën si John Cena. Gjuni më fort. E pedofila, se pedofila është ky. Ky ka përdhunuar 15 vjeçare, se i ka me mesazhe. Mbroni pedofila. Mbroni pedofila tore. Mbroni Se ti e pedofila. ke Vlla, unë jam, e, ti më sin, ço bëjmë? Unë jam gazetar ose më vaj. Pse nuk i Jam mbroni gazetar o më pedofila si më tore? sa, Gazetari o xia, Jam gazetar gazetari. o zio tani, unë duhet me hyj O në xia, bo, gazetari nuk mund promovoje Pedofila njerëz që tore. shkojnë me djallin. E kupton? Nuk Nuk mund promovoje zona Unë që jam kanë gazetar, në ekstrem unë jam punë e nuk i bën qenia njerëzore. Nuk mund Pse promovosh mbron? Shi që ka biru edhe gjuhën, shi që ka vu edhe heka më e gjuhën, ja ka falë Allahu gjuhën për smari, ka fut i ka fut shingilin e derrit, e kupton e. O xia, këta janë do lloj njerëzish se këta nuk edhe kur flen gjumë flen si meu. Kështu, Po nuk ngjosh Kështu fort është i kur dashi bëni dashuri, vetëm pedofila. et, et, et. Et, Kështu është kur mbani pedofilat, nuk mbaj unë përgjegjësi. Po kisha i pyetja, jeni katolika muslimani, dhe pyeti pak aty kozak edhe më Po, okay, a një minutë tani për Jo, pyeti ti se unë nuk duhet t'ju ngjoj. Po mi unë gazetar jam të konta. Ore tani. Me pyeti ka pyeti lidhje pak feja, kozak. bu. Po kote vetëm për për kështu, vetëm Qa fe e keni edhe? Oj zemra, Qa fe e kur flet- keni? Kur Po. flet Mojsia për fen, mos nget njëri në këmbë. Mojsia flet për fen, që Mojsia Ja, nuk mos ka e ta lënë e, gjë gjë, jo, pa atë to. mos e thuj ti, jo, Mojsia- Klea, se njeriu ndryshon. Mojsia Jo, jo. pin Mu, drogë. mu, ti Jo, jo, e vesh çka ka bërë ky. Gjën, gjën, ti Mojsia e ka Klea bërë dhe Ka lidhje këtë çka ka TikToku bërë. shqiptar, mu Mojsia me ka merr marrë një të keqe njerëzit, një herë. ka marrë njerëzit Ndryshuar. gjatë. Nuk jam drogazhi, pijaneca, sherrazhi, Në televizor ka dalë për keq. Qafira rrugës Nuk si s'kam dalë që ndonjëherë unë kam në televizor, as 14 për vjet keq, biografi në as kam Shtetet e dhunu Bashkuara njeri, të Amerikës as kam me vjedh njeri borxh si Mojsia, policie. As kam O, bërë Gjef, pisliqe si o, Mojsia. Jo ti. Kështu që Unë nuk jam Mojsia bo, është nuk Mojsia, ka s'ke li çfarë nana t'i bëj. burr mu kthy. Mojsia është kru. i varikars, Edhe mu varikars ka i li TikTok. burr, më ka thënë nana Kaq. marto, krijo familje, ke Nuk të kjerë njeri se s'të Si dëgjoj. Ku e do ke që vi jeta familje, pagën të ke vrap shmi. Zoti, ku e Po ke jo si familje, ti, ku e ke a familje? kupton që ti as njef Kuran, as njef Zot. As njef as i gjë, si se ke shëmtu fytyrën, e ke ba si John Cena, si puca eme. E unë nuk duhet Ape dhe komunikoj me ju. kontra djallit, Ka ti më. kisha, Tamam, ju lutem, tamam, jo, jo, ika tamam. kozak, ndash I kam marr vetëm shumë, hajde. Unë ika vlla. Hajde, Hajde, jo, dil po. përjashta. Një njeri që kam shumë. Dil përjashta, e!